Jemi rikthyrë në studio, si që para lajmërova, të ftuar në fakt të kam futbolistin e njohur kosovar Lapidar Ladrovsin. Mirë mbrëmë, mirë se erdhe në studion e Arenës. Po nisim me ju vitin 2017. Jeni ndër futbolistët më të kërkuar në afatin kalimtar të janarit. Keni vendosur ende për skuadrën e re apo ende jeni në dilemë pasi keni shumë oferta? Jo, në fakt, unë e kam pas një takim të frytshëm me ish trajnerin tim, zotin Gani Sejdiu, me cilin gëzaj marrëdhënie shumë të mira. Jemi takuar, më duket, para rreth 10 ditëve. Edhe jemi dakorduar që unë të bashkohem me të te klubi Besës. Do të thotë, jeni takuar me Gani Sejdiun dhe Lapidar Ladrovsi? Marrëveshja ka qenë që të nënshkruan kontratat gjatë javës kaluar, përkatësisht ditën e premte. Por janë disa vënesa, sepse me sa kam dëgjuar, klubi Besës është duke u privatizuar edhe jemi në pritje. Është kompania Devoli, cila pritet të ta marrë. Ashtë të thuat. Do sot gjeni marrë vesh me Besën dhe nga pranvera do t'ju shohim se futbolist i Besës. Të shohim, besej se po. Keni pasur oferta nga disa skuadra tjera? Po, kam pasur interes edhe nga skuadra nga Shqipëria. Kanë qenë dy skuadra, për hirë të korekcis nuk du me hy në emra. Kanë qenë të interesuara edhe tre skuadra tjera nga Kosova, për e kam pas shumë të letë, pasi që lidhja ime me trenerin nga një Sejdiu nuk më ka bërë të vështirë që të zilë Besën e Fejës. Keni pasur shumë suksese me Sejdiu të Ferenikeli? Po, pa tjetër. Keni qenë kapiteni e Ferenikelit, keni fituar titullin, kupën, superkupën, jeni nga Drenosi, por nuk do ndodhe rikëtimi juaj të Ferenikeli? Nuk kam pasur interesim nga Ferenikeli, nuk kam pasur ofertë, për kështë. Do të nuk keni pasur asë një kontakt me Ferenikeli? Jo, nuk kam pasur. Keni pritur që të rikëthejnë për sëri të Nikli? Ka pas shumë zëra, shumë tifëzë dhe qytetarë Drenosit jenë që ditë si nuk ka pasur interesim nga skuadra e Drenosit, për atë dinë më mjë drejtuasit të Ferenikeli. Pse nuk ka orën ndë një ofertë nga Drenosit? Keni pasur raportet mira? Nuk e di. Këtë pytje në është ta ma mirë, ka qenë me abu kryesis apo drajnerit. E the që ke pasur edhe oferta tjera nga Kosova, nga Shqipëria, do të nga përmanës do një skuadrë, nëse s'ga bëjt Drita, ka shprejur interesim për ju, Drita Gjilanit? Tash informacionin një e pasket nuk më doshtë me përmanë emna. Ka pasur interesim trajneri i Dritës, për cilin kam shumë respekt, zotis me punishim, ka kontaktu. Por ja kom pas dhanë fjallën trajnerit Gani Sejdiu që me të dhëtë flasi pari, sepse a i ka shprej interesim dërtë partë, so kam qeni lënduar, është interesu për mu edhe i kom thonë, pasi ta kalej lëndimin, i pari që dhëtë flasë dhëtë jeshte edhe oferta e Besës ka qenë shumë e mirë, shumë serioze edhe nuk e kom pas të fështirë në pajtu. The që keni pasur një lëndim, mund nga të regoni paka shumë për lëndimin që keni pasur, pasi keni pauzuar disa muaj. Kam pas një ndezje në muskujt e barkut, një ndezje në kockë, ka qenë krenike. Kjo ka fillu në kohën kur kam shku të skuadra e Kuksit. Dhe se qere, aty kur kam shku në fillim, kam qenë një papërgaditër, dhe me thonë formë fizike dëpë. Edhe gjatë përgaditjeve intenzive, pra edhe kanë diku edhe të lëndimin në stëpë me stërvitje shumë intenzive, ku edhe më është përkecu lëndimi, por kam rëzikuar shumë, kam luajtur edhe me tableta qëtësuse shumë në disa ndeshje, pra vetëm që Kuksit i arri objektivat e veta. Keni fituar edhe kupën e Republikës e Shqipërisë? A i ka qenë kulmi e avanturës ime të Kuksit, dhe më dhonë au ka shpërblyjë edhe me fitimin e trofeut parë, pra me fitimin e Kupës Shqipërisë. Ju keni shkuar nga kampioni Kosovës, nga Ferenikeli në Shqipërisë, si ishte konkurenca atje, si ishte nivelli futbolit në krahasim me Kosovën? Po, konkurenca ka qenë një zakonisht e madhe, i kam pasur dy bashkë lojtarë në qendër në mbrojtje, si Renato Malota dhe Ylli Shameti, kanë qenë lojtarë me përvoj shumë të madhe, prej cilve kom su shumë, do me thonë, jëm pjek shumë si lojtarë të Kuksi, ka qenë një avantur shumë e mirë, edhe pse ndodhi lëndimi, jam shumë i knaqër me atë përvoj që e kom pasë atje. Pra, dalimi... Kuksi është një skuadër shumë serioze, cila gjithmonë pretendon titullin e kampionit, me një buxhet shumë të madhë, pra mund të themi rreth 1 milion euro e kanë buxhetin vjetor, që dalën shumë prej
prej skuadrave që luftojnë për titull në Kosovë, nështë ta bugjeti skuadrave tona u shkën dherën 200.000, për nuk besoj se u shkën më tepër. Të rrës 300.000 mund të shkëj për ju më shumë. Ate. E keni përcjellur Superligën e Kosovës gjatë, ju kemi po shumë shpesh edhe në stadiumin e Recep Recepi, duke përcjellur ndeshjet e Fernikelit, por edhe të skuadrave tjera. Si është dukur ky sinor vjeshtor? Është një edicion që tani më jemi pjesë UEFA-s dhe FIFA-s, është ndoshta pak më ndryshe. Po është e vërtetë, më shumë e kam përcjell Fernikelin se vetë jam i Drenasit dhe lidhja ime më hershme me Fernikelin. Një kampionat shumë më interesant se në vitet e kaluane, vetë renditja tabelare, pra kreu tabelës, që është me pikë shumë ofër, do me thonë ka shumë skuadra që po luftojnë për titull, është një dalim i vogël, edhe është më interesant kampionati si vjetë, ka edhe prurje më shumë, edhe sidomos transferet të Prishtina, pra me lejtarë nga ishtë skuadra e komtare Shqipërisë. Si Armand Dalko, Januzi, Cure, pa. Dhe sot është bërë me interesant. Renditja të ditë në nënshit, është befasin për ju, apo e keni pritur? Po, mujna me thonë se është befasin, jo për shkak të lojës që e lunë Trepqa, se onë e kom pasë gjithmonë simpati për Trepqën, se ka lojt një futbol shumë të mirë, shumë të bukur për sy me pasime të shkurta, po për shkak se i kanë ikë disa lojtarë kryesorë që kanë pasë barën, e skuadrës vitin e kalume dhe unë për veti nuk e kom prit që Trepqa të atënon kom e luftu për titull. Kanë qenë lejtarë kryesorë, si që është Bleran Kurtisha i pasta Jargjen Mustafa në Skënderbej, dhe të tjenë larguar, por me gjithat kënë arritur të tërgoj një... Por besaj që për parësia me madhe e tyre ka qenë se nuk kanë pas fare presion, kanë lujt pa presion, edhe kanë pas një cëri shumë pozitive, edhe aj Afrikani, aj Gjan, aj Sëlmusi, e ka bëtë dvetën, do më tonë me gullat e ti, edhe kanë shkua të. Cëllat skuadra ishe si favorite? Jenë dalimin në pikë shumë i vogël, është Trepqa 89, pasaj Lapi, Prishtina, Fernikeli, dalimin me styrë është 6 pikë. Po. Duke e por cilësin e ekipeve, do më tonë, pretendete që janë krye tabeles, me ndaj që Fernikeli është skuadra pretendente kryesore për titull, pas taj vjen Prishtina, Trepqa 89 edhe Lapi. Fernikelin e një gëgjamoti kanë posër një cëri pak të luhatshme si vjetë. Si do mos në fillim kampionatit, humbën në Superkup, pas taj edhe dyndisht të para të kampionatit. Pas taj e kanë gjithë vetën, do me thonë e kanë kap hapin, edhe e kanë rikthy pak ato pikët e humbëra që i kanë lëshu gjatë kampionatit. Pas taj është Prishtina, me thonë të drejten bost lejtarve që i ka transferu, Prishtina kom prit pak ma shumë për Prishtines, sepse me ata lejtarë me përvoj, Prishtina me ndeshet që i kanë po nuk më ka bindë shumë me lojë, rezultatet nuk është se i kanë po s'ku shë disa të dëmëta. Shumit rezultatet kanë qenë me e përsi shumë minimale. Po, po, ashtër. Po, për nga loja nuk është se më kanë bindë kushë disa. Ndërso Trepqës, e kemi shembull Leicesterin në Angli, cili u bë kampion kurse ka prit askush, edhe nuk i dihet, mund të shohim Trepqen edhe... Edhe Leipzigun e kemi në Gjermani, e cila shumë ofër Bayernit, 3 pik. Po, për Leipzigu është ndryshe për Trepqës ka bërë investime shumë të mëla edhe... Gjësëse futbol i Gjermani... Trepqa nuk ka bërë atë shumë investime. Të këthemi pak të Besa, e shë favorite Besën, ndoshta mund të rikëthejet, janë edhe shumë gjiro dhe në fund të kampionatit. Jënë dhe 16 gjiro, ka shumë pik në loj. Ka shumë pik, për diferenca është bajage e madhe në pik, edhe dhe tjetë vështirë, nuk e kanë ma sënim titullin e kampionit Besa, sënim e kanë kupën, edhe të shofim. Gjdo në deshje, onë për vete, ka mentalitet fitu, se dhe hi me fitu, nuk me interesan a fitaj titullin apo jo, për të shofim, tash 3 vitet e funet, nuk me med pa titull, ati ku kom shku. Nështë të vazhdojmë edhe me këta vazhë, edhe në vitin e 4. Të tëtë ju shkoni me synim që të dërgani një titull në pej që mungon që disa vite. Edhe të marrin pjesë në kupat e Europiane. Mund të ju quajmë lejtari Besës? Besoj se po, për pa nënshkru kontratën, asgjë nuk është të përfunduar. Të dalim pak të përfaqësuesja Kosovës, gjdo lejtare e ka ndër të luaj për vendin e ti. Andronë që një ditë të aveshështë edhe fanilën e Kosovës? Pa tjetër, më ndaj që është ndër e gjde lejtari që të bëtë pjese përfatësusës, është ndër edhe imja, nuk mund të afshej,
Por njerë për njerën duhet ta kap formën time, ta arri një nivel shumë të lartë formës, edhe pastaj të pres, nuk I dihet, ndoshta ndonjëherë mund të vijë edhe ndonjë ftesë nga përfaqësuesja. Si është dukur përfaqësuesja në këtë ndeshje që I ka luajtur për kualifikime? Po ndeshjen e parë kena marrë një pikë historike me Finlandën, pak kemi qenë euforik ndeshje të tjera, kena pritë shumë, po domethënë jemi një përfaqësuese shumë e re, nuk kemi përvojë të madhe, domethënë, sidomos në mbrojtje. Kemi qaluar atë paksa, por avash-avash besoj se do të ngritemi si skuadër. Mendon që do të kemi më shumë lojtarë të Superligës të grumbulluar të paktën në përfaqësuesi pasi? Po, në si pjesë e Superligës, si çdo lojtar tjetër, normal se do me thonë jam për me ofru lojtarë të Superligës, mi u dhonë në rast pak me shiu edhe ata përfaqësuesin, sepse ndikon shumë motivimin e lojtarëve me ofru në përfaqësuese. Por a ka cilësin e lejtari I Superligës të Kosovës me një lejtari që lunë në Ligat Evropiane, nuk e ka cilësin. Por atë punë e dinë më mirë për zgjelsi dhe njerës të adekuat në federatë. Nëse s'keni diçka për të shtuar, me falenderoj shumë që ishit sonte në studion Arenës. Falenderit edhe për juve, ju urej vitin e ri të gjithëve edhe gëzuar shëndet në barësi në familje të uaj. Falenderit edhe ne, ju urejmë shumë suksese në skuadrën të uaj të re, si që është BSIPS. Falenderit shumë.